Disa antarë të Asamblesë së Këshillit Evropës i kanë dhënë një goditje të fortë kryeministrit Edi Rama për mbylljen e shkollave turke. Pas shumë thirrjesh dhe apelesh që vinin nga Ankaraja, kryeministri Edi Rama vendosi që të mbyllte një prej kolegjeve më të mira në vend, kolegjin Mehmet Akif, po ashtu u mbyll dhe kopshti turk Turgut Özal. Ndonse Rama shprehet se vendimi s'ka lidhje me kërkesat e Turqisë, Asambleja e Këshillit Evropës i ka dhënë një shuplak të fortë. Vetëm pak ditë pasi foli në këtë asamble dhe u përplas me antarët, ka ardhur dhe reagimi i tyre. Në deklaratat a shprehen se kryeministri u bind presionit e Erdogan duke shkelur shtetin e së drejtës. Më 22 shtator 2022, qeveria shqiptare anulloi dy institucione arsimore turke për shkak të një procedure të pretenduar zhvendosje. Kjo mbyllje u vlerësua nga juristët, akademikët dhe shoqëria civile si një vendim arbitrar i qeverisë shqiptare për shkak të presionit të autoriteteve turke, thuhet në deklaratë. Sipas antarëve të asamblesë, Erdogan ka nisur një aksion kundër zyrtarëve që janë kundër tij dhe po tenton të mbyllen shkolla dhe ata të ekstradohen në Turqi ku dhe arrestohen. Për më shumë se 7 vjet politika jashtme turke e bëri misionin e saj, mbylljen e institucioneve arsimore të perceptuara si të sikletshme për qeverinë Erdogan. Presidenti turk përdori peshën e zyrës së tij për të kontaktuar autoritetet shqiptare dhe qeveritë tjera, duke kërkuar mbylljen e shkollave të themeluara nga një grup i caktuar shtetasish turq, të cilët ishin në opozit. Këto përpjekje për mbylljen e shkollave u pasuan shpesh me rrëmbime dhe ekstradime të paligjshme. Rastet e rrëmbimit të mësuesve turq kanë ndodhur në të njëjtin skenar në Republikën e Moldavisë dhe kanë çuar në dënimin e vendit nga Gjykata Evropiane e të Drejtave të Njeriut, thekson Këshilli i Evropës. Në fund ka dhe një paralajmërim të fortë për qeverinë shqiptare. Ne jemi të shqetësuar që Shqipëria si vend kandidat për në BE nuk respekton shtetin e së drejtës, duke vendosur politikisht nën presionin e jashtëm. Asambleja parlamentare duhet ta ndjekë këtë rast dhe të bëjë thirrje Shqipërisë të respektojë shtetin e së drejtës. Pra duket se kryeministri Edi Rama i ka hapur shumë të lashe vetes me qokat e Erdoganit. Nuk është çudit kemi një reagim nga gjykata e Strasburgut. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.